Shirim Gjata, i cili është sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike. Ju falenderoj që jeni pjesë e A2 sot, zoti Shirim Gjata. Do donim në fakt, zoti Gjata, si do të procedohet, duam të gjithë pra procedurën, se si do procedohet për shkarkimin e zotit Basha, liderit aktual të Partisë Demokratike. Është ka filluar votimi i fshehtë me pyetjen a jeni dakord për shkarkimin nga posti kryetarit të zotit Ulzim Basha, nga posti kryetarit të Partisë Demokratike të Shqipërisë, zotit Ulzim Basha. Ka filluar dhe po shkon drejt fundit votimi i fshehtë. Për herë të parë po kryhet një votim i fshehtë në Kongres prej gati 5000 delegatësh, të ndarë sipas degëve të tyre. Dhe gjithçka po shkon shumë mirë. Edhe u zgjodh pikrisht sepse nuk e ka statuti me votim të fshehtë apo të hapur, po u zgjodh votimi i fshehtë pikrisht për ta bërë sa më demokratike. Po harrojmë se për herë të parë kemi një kuvend i cili kryhet në kushte jashtëzakonisht disiplinore, transparente, me një kontroll elektronik të delegatëve, ku asgjë nuk mund të fshihet, asgjë nuk mund të falsifikohet, sepse gjithçka është e çekuar. Gjithçka, çdo shkelje do lërë gjurmë. Prandaj them dhe çdo vendim që është marrë me një vot prej 5000 delegatësh. Presim rezultatet e votimit të fshehtë. Pra, ka filluar votimi i fshehtë, por përfundoi, do numërohen ato votat sipas degëve dhe do shpallet rezultati. Zoti Gjata, për të kuptuar gjithë teleshikuesit, vërtet shkarkohet sot zoti Basha, por ka një risit. Ka një risi, është mbajtja e një referendumi për po, votuar antarësia. Kjo është shumë interesante. Është e vërtet që ka një risi, sepse thotë statuti ku vendi mund të shkarkoj kryetarin e Partisë Demokratike, pavarësisht se është zgjedhur me një nga një vot, po pikrisht për këtë ne duam që votimi i sotëm, bare të shohim rezultatin që do dalë një herë, se është votimi i fshehtë, dhe pastaj do të ratifikohet me referendum. Do të ratifikohet me referendum. Do të kemi vendim. Pikërisht për të përgjigjur antarësisë, sepse ne nuk duam të neglizhojmë asnjë antar të Partisë Demokratike. Pavarësisht se Kongresi, kuvendi i Partisë Demokratike e ka kompetencë të punë me statut, por edhe antari i Partisë Demokratike ka vlerën e tij, ka fuqinë e tij si antar, se Partia Demokratike është e antarëve. Fillimisht, pastaj vin me radhë institucionet, kuvendi, zyrtarët e tjerë deri te kryetari. Prandaj do të ratifikohet me referendum. Zoti Gjata, kam një pyetje të fundit, a do të shkohet drejt një betaje gjyqësore për Vulën dhe Selin? Tani 5000 shqiptar delegantar të Partisë Demokratike, delegat të Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike, duke sfiduar që nga presioni, problemet e mëdha, kushtet e motit, deri edhe ato faktorin ekonomik, pakte se po bëhen 2-3 mandate në opozitë. Mos harroni, edhe gjithçka, pra duke sfiduar gjithçka, janë kanë ardhur sot, se s'ka ndodhur në asnjë kuvend. Asnjë kuvend nuk kanë verifikuar se sa që kur u bë me 7000 santar, do të them as kanë qenë më shumë se 2000 e pak në për kuvendet e tjera. Ndërsa sot të çekuar elektronikisht kanë qenë 5000 delegatë të kuvendit. Tani tjerat pastaj janë dokra, janë gjëra jo tretësore, pas që ja vlen të merren konsiderat, sepse në demokraci jo vetëm vendos ai që ka shumicën, por shikoni se çfarë shumice kemi sot. Kjo ka delegjitimuar dhe ka rrëzuar edhe atë që quhet po vendi 18 dhe gjithçka tjetër që ka devijuar nga kolonat e ekzistencës së Partisë Demokratike. Dhe ç'është më rëndësishme? Kjo që ndodhi sot, dhe po ndodh sot, shpëtoi jo vetëm Partinë Demokratike, shpëtoi opozitën, shpëtoi opozitarizmin në Shqipëri. Pyetja e fundit është, kemi opozitë ndëruar, që sot kemi opozitë. E kuptoj. Pyetja e fundit është pikërisht në datën vetëm pak shpejt. E fundit zotë Gjata, keni shumë drejtë. Pyetja e fundit, pikërisht në datën 18 që do të mbahet kuvendi kombëtar nga zoti Basha, ju do të bëni referendumin me antarësinë për të marrë votën për një. Do të bëjmë ne referendumin se do të marrë zoti Basha me 18 një kuvenda, nuk e di se anti-meeting, anti-kuvend, që do bëjë ai. Kuvendi prej 5000 antar, 5000 delegat kanë vendosur që me datën 18 në referendum të ratifikohet votimi i sotëm i fshehtë për shkak ose jo, për shkarkimin e zotit Basha. Shohim si do të jetë rezultati. Mirë, falenderoj, falenderoj. Falenderoj zotin Gjata. Falenderoj juve dhe më falni se jemi. Falenderoj. Falenderoj. Ishte sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike.